Mirë se po takojmë bashkë të ndëruar shikues të emisionit Startup. Dy temat që po dominojnë gjatë këtyre ditëve në Kosovë janë s'ka punëtor, s'ka punë. Cila është vërteta e kësaj? Do ta diskutojmë minutat në vazhdim kuadër të emisionit të sotëm. Besoj që do të kemi një epilog nga gjithë situata që po ndodh aktualisht rreth këtyre dy temave. Në studio kemi zotri Lulzim Rafune, nota ekonomike e Kosovës. Mirë se erdhe zoti Rafuna. Nga shoqata e ndërtuesve të Kosovës kemi zotri Jahir Morinën. Mirë se erdhe zotri Morina. Nga Kosova Gjobi kemi Arjon Rizën, mirë se erdhe Arjon, faleminderit që jeni këtu. Kemi edhe ekspertin e ekonomisë Adem Qorolli, mirë se erdhe Adem. Faleminderit që jeni sot këtu. Do të diskutojmë për këto dy tema që po diskutohen më të madhe në opinionin e gjergjat këtyre ditëve. Zotri Rafuna, po e fillojmë me ju. Cila mendoni që është vërteta e kësaj? A ka punë Kosovë? A ka punëtor në Kosovë? Po dyja janë të vërteta, në fakt, me përjashtim që është mungesa fuqisë punëtore, është faqë. Ta quim kështu, mungesa e fuqisë punëtore ndërsa punë ka. Po mungesa e fuqisë punëtore është tani për tani sfida më e madhe e biznesit në Kosovë, që i prinë gjitha sfida tjera, se nuk është sfida e vetme, se të kishim vetëm sfida e vetme, do të kishim zgjidhë këtë sfidë. Mirë po, sfida më e madhe është që edhe që i prinë sfida tjera, siç e thash, është sfida e mungesës e fuqisë punëtore. Edhe kur folim për mungesën e fuqisë punëtore, jemi duke folur për mungesën e fuqisë punëtore të kualifikuar dhe të pakualifikuar. Domthonë dy kategoritë janë ato që na mungojnë. Nëse flasim për këtë se ka vende pune mjaft, por s'ka punëtor, cilët mendoni që kanë qenë faktore që kanë sjell vendin tonë në këtë situatë aktuale? Shikoni, edhe kur po folim që ka vende pune mjaft, duhet ta kemi parasysh se mungesa e fuqisë punëtore ka hap mundësinë tani për vende pune. Se kapacitetet tona të quim gjithë sektorve, deri ne jemi ende në zhvillim, jemi ende duke kalu në për tranzicion të ndryshëm. Dhe deri sa disa sektor kanë qenë të mbushur, në më thonën me fuqi punëtore, ose me vendet punës, nuk kanë pas nevojë për ma shumë, tani me largimin e trive dhe trejave, dhe me largimin, ose ma mirë të quajtë të fuqis punëtore, u shfaqe dhe kërkesa për u hap mundësia për vendet treja të punës. Për këtë arsye, kur përthëm që ka punë, e kom parasysh këtë element, do më thonë që ka punë. Dhe e dyta është trendi i zhvillimit të teknologjisë informative, do më thonë, nëse unë e këmë thonë shumë herë dhe në emisionet të juja të më hershme që që ose shumë tregtin me madhrave, ne kemi deficit, për arsysh është shumë a shumë importojmë se sa eksportojmë. Por në që se shumë të shërbimet, ne kemi suficit, për arsysh se ma shumë eksportojmë se sa importojmë. Në më dhënë këtu dalimi mes tregtis dhe shërbimeve. Dhe pse kemi këtë suficit dhe shërbime, falë trinjive dhe trejave, të cilët kanë pohapin që ditë më shumë kompani treja që po ofrojnë shërbime pas që në nevojshme që fizikisht levizin prej Kosovës. Fronë shërbime për këtu i për vendet të tjera. Për këtu për vendet të tjera. Mirë po, shqetsu se shumë është, edhe në kuptim të afat gjatë, afat mesëm, dhe në afat shkurt, mungesa e fuqisë punëtore, sidomos e këtyre të kualifikuar, për arsye se ne nuk pehupëm vetëm një punëtor, nuk pehupëm vetëm një person, në kuptimin fizik, që s'pe kemë si numër, mirë po ne pehupëm edhe një investim që është bërë me vite, dhe pehupëm atë investim të gatshëm. Cilët mendoni që janë sektore që janë më të prekur aktualisht, ose në qoftë se mund të themi që mund të preken akoma më shumë thellohet kjo problematik nga januari viti që vjen? Shiko, si pas dhënave todës ekonomike, dhe si pas kërkesat që i kemi nga ona sektorve, se dje që në odë ekonomike në i kemi 16.000 antar, i kemi dikon 35 shoqata të brendshme todës ekonomike, dhe i kemi 8 shoqata tjashme që janë jashtë todës ekonomike, janë dy sektor që për momentin janë duke vrejt, se gjithë sektor që janë duke vrejt mungesën e fuqisë punëtore, po më theksume është e sektorin ndërkëmtarisë dhe gastronomisë. Këta janë dy sektor që mas shumë të janë të prekur nga levizja e fuqisë punëtore. Po, zotri Morina, me qenë se sektorin ndërkëmtarisë po diskutohet që është me i prekur në këta aspekt, ju jini nga shoqata e ndërtuesve të Kosovës, mund të na bëni një përshkrim të situatës aktuale në këtë sektor? Po, është të vërtetë se sektorin ndërtimtarisë veç se thuj ka hi në fazën pasuysi më të rrezikshme të mundshme të mungesës së fuqisë punëtorëve dhe punëtorëve të kualifikuar, po edhe të punëtorëve fizik aktual. Arsyet janë levizjet edhe ikjet e punëtorëve dhe gjetja vendeve të punës në për vendet evropiane dhe në mësinë Slovenijë, Kroacië dhe këtu në sipër tek ne Ballkan Tavër. Dhe ne kemë një munges shumë të madhe të theksume të sektorit të punëtorve,
edhe të atyre fizik, po edhe të kualifikuar, dhe kjo do të ndikoj shumë tek ne, për arsye sepse mungesa e madhe punëtorëve në sektorin e ndërtimit dhe kryesisht të prodhimit dhe sektorëve tjerë që lidhen me ndërtimtarinë në përgjithësi, kjo do ta rrezikoj në të ardhmen, edhe do ta vënoj zhvillimin e ndërtimit në përgjithësi në Kosovë, qoftë në ato të formës të ndërtimit lart ose shtëpive banime, qoftë në ato të infrastrukturës së ulët, kështu që ne rrezikojmë seriozisht nga ikja dhe mungesa e madhe e fuqisë punëtore të sektorit të ndërtimtarisë dhe prodhimit dhe materialeve ndërtimore në përgjithësi. Që sa muaj keni fillu të ndjeni këtë mungesë, themi, më shumë se sa viteve të kaluara? Po, kryesisht, kjo ka fillu 3-4 vitet e fundit, por ka fillu qysh në kohën e pandemisë, kur Kosova pat një mbyllje edhe fillun mas hapjes, fillun që njerës të shofim një të ardhme dhe të asigrojnë një vend punës në për vendet evropiane, përshka këtë lidhjeve familjare dhe bizneseve, start-upeve që i kanë në për Evropë. Ka fillu në vitin 2000 dhe ka vazhdu me një trend rritje në 2001, 2002 dhe 2003. Ta shpritemi prapë që në 2004, përshka këtë hapjes dhe levizjes lirë dhe liberalizimit vizave, pritim që ta kemë një rrezik tjetër të mundshëm përshka këtë pjesës të ngelër të sektorit të ndërtimit punëtorëve që kanë ngelë në Kosovë. A keni paralajmërime nga punëtorët eventualisht për një largim nga januari i vitit që vjen? Por paralajmërime ka, po të i marë për asysh kontratat afatgjate, sigurimin punë, siguria, gjitha ato që po thuj që janë të mangët, mund të edhe mos kemë paralajmërime, mund të ikin edhe pa paralajmërime, se cili mund të siguroj një vend punës pa problem në përvendet evropiane. Edhe pse ka paralajmërime, por mund të ketë edhe pa paralajmërime që ne të rrezikojmë nga ky sektor. Po, Arjan, platforma juaj zakonisht bën publikime për vendet të lira të punës. Sa ka qenë përqindja ceme e konkurseve të cilat janë hapur gjatë këti viti për vendet të lira të punës, nëse mund të dim një situatë se ku jemi në këtë aspekt? Sepse kjo ikja përfshin gjithë vendin, ndoshta ne po themi më shumë e vënë re sektori privat, por do të vije koha kur do ta kem edhe sektorin publik, jo më mirë në këtë aspekt. Është sakt, në Kosova Gjob na kemi indikator që nuk jonë vetëm të një industri saktume, sepse si platformë e punësimit, na punoj me shumicën e sektoreve. Qka është një faktor edhe në momentin që më keni thirrë në emision, veç fillova dhe mi analizua dhe mi nxjerr disa trende, për shembull, 2023-ën ka rritje shumë të madhe të konkurseve të punës. Nëse e këshyrë veç si numër, thush, wa, situata po doket që është të shku me një drejtim të mirë. Po, qka është një problem është që shumica e këtyne konkurseve nuk jonë konkurse për vendet reja të punës, po në fakt jonë konkurse për zavendësim të stafit aktual të punës. Që jo gjithmonë numri konkurseve që publikohen në Kosovë, ta jep ty një indikator se sa vendet lira e në punës. Nështë ta e në shumica vendet të cilat po zavendësohet fuqia punëtore, po kërkes për me zavendësu një person që ndështë ta ka dalë, ka lëvizja është Kosovës. Ndiku prafërsisht rritja në krasim me vitin 2022, në numrin e konkurseve është rreth 25%. Edhe presim që në 2024 dhe në rritja me qenë halja ma e madhe, sepse kompanit ka nevoj me përdor, jo veç Kosova Gjobin, po gjdo resurs të mundshëm për me ardhë deri te një punëtor i caktum. Edhe një pjesë shumë e madhe kompanive në Kosovë, jo në të punu në dërë numrin adekuat sa duhet me pas punëtor për me mujtë me kry punën në mënyrën matë mirë të mundshme. Po në anën tjetër, edhe kompanitë të na duhet me fillu për me mendu në aspektin e digitalizimit shumë proceseve, të zvoglimit të resurseve që ndoshta nuk kanë nevoj, për mi zavendësu me resurse tjera të cilat kanë nevoj. Punën manuale me mundu maksimalisht me largu, që mi automatizu shumë procese, që gjithmonë me minimizu riskun që po balafaqohemi edhe potencialisht do të balafaqohet se cilja kompani në vitin. Në vitin e ardhshëm edhe në vitet tutje. Disa kompanive kanë fillu të mendojnë në këtë aspekt, aty ku mund të zavendësohet fizikisht punëtori, ta bëjnë në mënyrë digitale. Por kur flasim për këto konkurset publikuara, sektori publik, sektori privat, organizatat ndërkombëtare, si që ndron kjo? Na punën më të madhe bëjmë me sektorin privat. Privat, po. Edhe kemi informatin kthyse më të madhe për sektorit privat. Sektorit publik, konkurset i publikojmë, po thëmë që ka kom dëgju prej shumë zyrtarve në për ministrit në të rëshëm të cilat udheqin proceset rekrutimit, është që
ka rënë mënyrë drastike numri aplikantëve në konkurse publike. Që do thotë nuk ka rëmje vetëm në sektorin privat, por edhe në sektorin publik, që automatikisht jep me kuptu që ka rëmje të përgjithshme. Kjo një pjesë e madhe ndërlidhet që rinia si rini, kjo gjenerata e reja të rinis ka nisë dhe shumë e hulumtu para se më apliku për një konkurs. E këtu shumë, po kjo është ndërsta një temë tjetër, ka me lujtë rëll vitet e arshme dhe sa qëfar pozicionimi ka një kompani në treg, që ka flasin njerëzit për qatë kompani në treg, që ka mundështi me gjetë dhe me hulumtu për qatë pundën, sa është pundën si mirë, që ti kështë dosh me punu për ta, që imbulion shumë aspekte që, ose shumë kërkesa të një punë kërkusit, apo nuk imbulion. Edhe kjo është e pika që rinia ka njësë me menu para se me apliku, dhëtë, jo veç me apliku gjithka, po apo du me apliku qëto, aspo du me apliku qëto. Edhe shumë shpesh e shojmë që për një pozit njëjt, dy kompanit ndryshme, ka diferencë shumë madhe të numrit aplikantëve. Për shumë për një kompanit që ka reputacion të mirë në tregë, ka numër shumë madhe të aplikantëve. Një kompani me të njëjtën pozit punës, po është kompani tjetër, ka numër shumë madhe vogël të aplikantëve. Edhe shpesh kompanit na kontaktojnë dhe thojnë, hej, unë e i kom pasë për shambull 5.000 shikime në qëtë konkurs, pëse i kom marrë veç 5 aplikant. Edhe prap kisha dash me lonë, dështë është diçka që e shtjelloj ma vonë, nuk o faktori vetëm paga arsyeja pëse dali njerëzit. Shumë hullumtime po kalëzojnë që paga është faktor, edhe kushtët ndryshe nuk është e sakt, sepse në fundit paga ka me ta definu sa ti mundësh me konsumu, po ka dhe shumë faktor tjerë, siguria me një vend punës, mirqenja, sa ti respektohesh me një vend punës, sa ki ti ndiki me një vend punës. Na krejt e dim që në Kosovë ka probleme edhe në aspekt punë kërkuzve, edhe pundënësve. Po jo gjithmonë pundënësit kanë qenë ferme punëtorë. Ka halani numër shumë madhë të pundënësve që nuk i jepin kontrata punëtorëve. Qysh mundësht ti një punëtore që nuk i jep kontratë, mi thonë, mos shkoj jashtë. Kur na si kompani e kemi obligim, nuk është mo benefit mi jep punëtorit kontratën, është obligim ligjor. Po në qofë se dhe këte obligim ligjor e kry një kompani, kontratë thjesht një letër, që ka më shumë, e përmande që s'kanë sigurime, në nivel vendi, asë një punëtor nuk ka sigurim. Po është një letër që... Do shta shumë më rëndësishme se sa një kontratë pune për një punëtor kjo. Po të fillojmë me kontratën e punës. Të fillojmë me kontratën edhe me përmbajtjen e saj. Në qofë se shumë kontratë punës që e ligji e përkra ato që ki ditë pushimet, jepja ditë pushimet. Kur t'lyp ditë pushimet, mos janë zërpi hunës që ato ditë pushimet se i takojnë ligjërisht. Andaj, ka kompani të cilat i respektojnë, jepin kontrata dhe gjithmonë punë kërkusit shkojnë edhe orientuan ka ato kompani. Pikrish, kom pas kompani që e përmend punëtorin me kontrat 3 vjeqare, pa paralajmërim, ja ka dërprej punën. Do tëtë, punëtori ja galon punën punëdhënësit, pa paralajmërim, edhe ka mendov prapë. Edhe ka mendov prapë. Nuk ka vlerë kjo kontrata punëdhënës punëmarës, atë sa kanë ndoshta pesh faktoret e tjerët e cilet në kanë silë në këtë situatë. Në realitet, kur një punëtor nuk do me vazhdo më me të punua, i ka me gjithë një mënyrë ose tjetën për me talë shumë. Ndodhë që ka njërë është ma mirë me talion me njëre, ndodhë që është ma mirë me tjep ko gjithmonë varet për rastet. Po gjithmonë kjo ndërlidhët me produktivitetin punë që e ki. Një punëtor që e ka bo njët me talion punën, nuk mund është me prit produktivitet. Është ma mirë me talion punën dhe me vazhdu tukje dhe ti si kompani me gjithë një kuadrë tjetër. Po qka është me rëndësi është që gjithmonë kur talion dikush punën, me unalë dhe me reflektu pse tala punën. Me pas kujdes për të tjere që do të ti. Pse, qysh na si pëndën sa duemi mu bo matë mirë, sepse në qovë se nuk filloj mu bo matë mirë, edhe me situatën që edhe kolegë para prakisht të përmendet, që ka me pas levizjet madhe, qysh mundemi na si kompani me funksionu. Po, Adem, desha të marrë një mendime dhe nga ju në aspektin e ndikimit ekonomisë, kjo levizje madhe punëtorëve me tekste veçantë të këshëzhvillimi sektorit privat. A do të ngecë pak a shumë këtë hoftë madhë zhvillimit që kishin tash sa vite sektorit privat një vel vendi? Ne jemi me fatë së pari që kemi 3-4 e popullësisë fuqi punëtore. Ajo që shihet për ikjen apo emigrimin e fuqisë punëtore është diçka që e kanë provu edhe vendet para neve, si që është Shqipëria, Maqedonia dhe Malizi, me liberalizimin e vizave. Dhe kjo është një marketing i fuqisë punëtore që kanë jetu jashtë për tretmanin e tyre dhe respektimin e fuqisë punëtore, të cilën në vendin tonë nuk e kanë gjithë.
A është kaktar kjo, mund të them, është 60%. Keq përdorimi i fuqisë punëtore si në sektorin privat, ashtu edhe në sektorin shtetror. Tretmani i tyre në fuqi punëtore. Unë vetë kam qenë pjesë e menaxhmentit, ne kemi pagu eksperta me një pagë solide të një punëtorit krahut. Ekspert fushës. Kurse tash paguajnë punëtor krahu me pagesa të një ekspertit fushës. Mungesa e të qenurit dëshirë për ta nda fitimin me fuqin punëtore, për ta ketë tretmanin, sepse bashkëfolë se e ceku dhe kontratën. Unë kontrat bëj. Mbrojtjen ligjore, nëse nuk ma ofron institucioni, ajo është një letër e zbrazëm. Kontroll institucionale, nuk mundet institucioni më të kontrolu ty 24 orë, po të pak të një inspektorati duhet të alu në rolin në fushën e vetë. Të njëjtën mund të abojnë edhe sindikatat, të jenë një zonë. I vetëmi zonë që deri tash për fuqi punëtore ka qenë një reklamë mirë, kanë qenë mediat. Edhe pjesës migrimit janë duke e bo për sëri mediat, edhe për rritjen e koeficientit të pagës institucionale, sepse kjo lunë rol shumë. Të rritën pagat në institucionet shtetërore, thua janë në private është obligative. Ne tash do të kemi një disbalans shumë të madhë mes pagës në institucionet shtetërore dhe asaj sektorit privat. Sektori privat. Kjo do të asjel një destabilizim? Automatikisht, sepse është regulloria kërkesa dhe oferta, që asë një biznes në Kosovë nuk mund të ikë. Këtë edhe dhe më smiri kryetari i Odës, që kërkesa dhe oferta është gjithmonë edhe nuk ka institucion që mund të mishpëtu. Tashmë ka kërkes për fuqi punëtore. Kompanit duhet të rritin ofertat për ta. Duhet të rritin stimulimet për ta. Kanë gjithë zgjidhje me ardhjen e fuqisë punëtore nga jashtë. Unë them që është me mira e mundshme deri sa na ta trehatohemi me liberalizim, ama çka e pësën institucioni është konsumi. Ajo që do të përballet institucionet shtetërore së pari janë konsumi, që do të bije edhe a do të ketë levizje të qytetarve, si pas agjensionit bizneseve, vetëm pritë deri në 300.000 të uthojnë në vitin 2024. A e mbroj këtë tezë është po, sepse vetëm me leje të ambasadave dhe vizave që i kanë liru, dhe më thonë janë mbi 90.000 meshkuj që i kanë lëshu vendin, nga gjysma e 2022-tës deri të gjysma e 2023-tës. A do të udhtojnë për ndonjë një vizitë, a do të udhtojnë, do të jenë atje me vend pune, apo si do të jetë qëndrimi tyre me këto lëvizje që do të kenë? Kur e them meshkuj, nuk po bëj dallim gjinor. Po ne në Kosovë dim që mashkulli është krye familjari, gatin 80% rastet. Dhe ai ka shku është rehatu me një kontrat pune, është rehatu me banim. Tash me aje ka mundësin të bëj bashkësin familjare. Ne, nëse i kemi pas 90.000 meshkuj të ikun, tash ata do t'jenë qift, shkumë në 180. Pas ta i konsiderohet që familja mesatare në Kosovë është 4 derin 5 antarë. Dhe ne tash me e kemi atë shifër. I afrohem 300.000 lëvizje. Po për institucionet shtetërore, a është kjo e mirë në konsum, atëherë nuk është shumë e lakmushme, po a janë duke bo shumë për këtë punë. Klasë minutat vazhdim nëse janë duke për shumë ose jo, zotë Rafuna? Shika, unë isha lidhë me paraforsin se me të vërtetur shumë shqetësuse për institucionet e vendit. Edhe unë e këmë gritë zanin shumë herë dhe këmë kërku që institucionet sa ma urgent të pregaditin një strategji se si me parandalu, se nuk mundër me parandalu krejt, po spaku me atu ku ka mundësi me parandalu, në mënyrë që mi stimulu 33-at që të hapin biznese këto, të fillojnë prej një start-upi ose prej një biznisi familjare, të shkojnë duke u zhvillu tutje, dhe dyta që ata që kanë dalë dhe që janë duke punu jashtë kthehen në formën e investitorit. Prapë gjindën forma, ka 1 milion forma, vetëm është që është je ministrit, digasterit, të thotë ka që kena mundësi bugjetore, po fillojnë me një program. Edhe për mu ka qenë shqetësuese shumë konsumi. Shiko, për dallim prej vendeve tjera, na kemë pas rini, jemi mburë me rini, edhe konsumi ku ka rini është shumë më i madh se sa te ku janë më të vjetër, për më shembull në shtetet fqin që i kemë si Maqedoninë, ose edhe Serbinë që si numër janë shumë, 7 milion, mirë po, në bisodron ajo shumica absolut janë të vjetër, dhe ata konsumojnë shumë më pak se sa të rinjë. Përqindje e fuqisë punëtore. Pikërisht kjo. Mirë po, në Kosovë, çka është duke ndodhë këtyne, si them, këtë vit, sidomos vitin e fundit?
Po është duke ndodhë se to, ata që kanë dalë më herët, Kosovarë do më thonë, që kanë dalë më herët, kanë arritë që të kryojnë edhe kompani jashtë. Dhe ata tani nuk pi marim njërë individuale, mirë po povinë, pi rekrutojnë njërë, që të them, ekipe, edhe pi marim ekipe të gatshme. Dhe djehu në dy kompani që i kom pasë në takim nëtë, për shambull, a e mankohet që një bashkëdhëtari joni që ka të njëtën kompani në fushën e ndërtimit, në Zvicër që ndërtën, o ardhe 20 punëtor të gatshëm i ka marrë si ekip. Janë edhe konkurent, drejt për drejt. Edhe ai thot, për kundër që e ka pasë kontratën, thot, më nxës nuk kanë ardhë, ku janë, shku në Zvicër. Do më thona se kam paralajmru. Një shok i tyne e ka ditë që ata shku në si ekip, në shku në Zvicër dhe prej sotis janë. Kurse në anën tjetër, kompania jonë këtu i ka apate deri kur du të me kry punën. Me regretu punëtor të ri, i merë kohë. Do më thonë 5 deri 6 muaj, deri sa të familiarizohen dhe tynë ta kryjnë punën që e ka. Kështu që kjo është një sfidë tjetër. Mirë po, sektori privat ka lëviz shumë me kushte. Tani, prapë po folim me dana konkrete dhe prej informata dhe prej takime që i kam unë me sektorin privat me kompanit, nuk ka ma kompania mi vendos kushtet. Tani kushtet i vendos punëmarrësi. Punëtori po vjen po thotë, për me ardhë me punën të ti duhet 1, 2, 3, 4, 5, këtë në kushtet. Dhe, kur ishëm të kontrata, gjitha kompanit e respektojnë. Ka disa kompanit që në kalumën për shkak ofertës dhe kërkesës që ta kolegu, nuk kanë pos, nuk kanë shu kontrata, po jënë trajtu dhe me paga ma të vogla, se ka qenë oferta, kësë më falë, ka qenë kërkesa shumë e madhe për punë. Dhe normal që kjo e ka mojtë ofertën ma tëllë, kurse tani kur ka ra kërkesa, u detyru me ngritë ofertën. Po në anën tjetër dhe kompanit të ndvedeshme që du të me nërru dhe metodologjin e punës. Tani shumë shpejt, do më të tonë, si kurse në përëndime dhe të na lokalet, shumica do të fillojnë në vetë shërbim, në për në gastronomi. Ose marketet, për shemë, do të fillojnë sikur në Evropë, do të ndryshojnë metodologjinë e punës. Njërën e shërbimit, po. Po, unë isha vetë javën e kalume në Gjermanië dhe ti kishën markete ma vesh një arkë. E kishe vetë mi kryat shërbimin e pagesis, do në digitalizimi, pikrish të po vjen pyke. Përmandet, Zoti Rafuna, që edhe sektori privat ka leviz në ndryshimet e tyre ka qi punëtorve. Ka leviz shumë. Qëfar aspekt e keni fjallën? Ka leviz kuptim të pagës, paga, po, ka leviz kuptim bonuseve, ka leviz në kuptim të kushteve të punës që i ofron, edhe këtu ka një avancim shumë të madhë. Edhe kjo nuk është barë të kuptojmë, jo në është ta krejt me vullnetin e punëdhënsit. Po si rezultat i presionit që ka artë mungesës fuqisë punëtore. Në qoftë se ishë bërë këndryshim, ndoshta para 2-3 vjetëve, eventualisht 5 vitesh, a do të ishim në situatën që jemi aktualisht? Jo. Apo edhe sektori privat nuk i ka pas mundësi të bëjë dryshimet të tjilë? Kjo generata zetë që po quhet. Është një shumë e çuditshme që farë ndryshimi i mënyrës të mendurit, po edhe të mënyrës bërit punës. Dërisa generata tona, të mahershme, do më dhe kanë bërë punën fizike, gjeneratët të reja nuk dojnë me punën fizikisht. Edhe pyetja pare ty nërë, që ose ki diqka me shtyp, po jo me bërë naj punë fizike. Nuk është kjo trend vesh në Kosovë, të kuptojmi, kjo është trend edhe në vendet e bashkimit e Evropianë, në po kam kontakte, edhe kjo është ajo që jënë duke kalu smart agriculture, në këto do më thonë gjithçka për mes teknologjisë, për mi me menagju e punë. Kështu që ka ndryshu mënyra dhe metoda, edhe marët kishim qenë jo, po si rezultati mos pasis, do më thonë qash kërkes të madhe në vendet e bashkimit e Evropian, si shkan tash, mundësia për darë dhe për gjithë pun ka qenë me ollit, me vogël. Të ne të na mos të arrojmë, për dalim prej vendeve tjera, ne kemi pas infrastrukturën e gatshme, pra syrë se ne shumë herët, qysh në vitet e 70-ta, të parë tonë kanë dalë dhe kanë punue në Gjermani, në Austri, në Zvicër, në këtu vendeve. Do më thonë, nasi infrastrukturë kemë të gatshme, dhe gjithë njoni prej neve ka një tafërm, ku mundet me shku dhe aje drejton të një kompani që kërkon punëtor. Dhe tani, jemi duke po trendin, edhe unë isha pikrish një prej tema që isha në takime në Gjermani, ishte kjo, dhe unë atje ka ekstrem shumë nevoj për punëtor. Dhe tani, prej vitit ri, edhe në Gjermani do ndryshën digji, ma nuk do të vish me marrë vizën e punës në Kosovë. Ato për ato, ku do të gjesh, në atë komunë do të amarsh atë lejën e punës. Po, plus për të amundësën mas 6 muive komplet familjen mere, vendos se këtu. Më thonën, kjo është qëtësu se na nuk pehupën vesh një punëtor, po kena me hupë edhe një familje. Edhe një familje. Po. Përkrisht edhe këto po i visin shifrat më shumë, lejoni që kojme një blok të shkurë të marketingur, i këthejemi për të vazhduar bisedën e studio.
Vazhdojmë tutje me emisionin Startup, po i diskutojmë dy temat e cilat po diskutohen mas madhe në opinionin publik, a ka vend dhe punë në Kosovë, a ka punëtor, apo s'ka vend dhe punë, anda i s'ka dhe punëtor. Për këtë jemi duke diskutuar sonte Startup me të ftuarit në studio. Zotri Morina, përmendëm çështjen e sektorit ndërtimit në vendin ton, problematikat aktuale me mungesën e punëtorve. A e ka theksuar më shumë problematikën mungesa e punëtorve në këtë sektor, apo inflacione që ishte gjatë këtyre viteve? Po, më besoj se të dyat janë të pandashme njënja me tjetërën, edhe mungesa punëtorve kryesisht e ka vonuar edhe ka rrit çmimin e kostës së ndërtimit në përgjithësi, ndërsa rritja e inflacionit i ka rrit drejt për drejt produktet. Do më thënë janë të ndëlidhër njënja me tjetërën, ne kemi një rritje po thuaj që 100% për shkak të luftës së Ukrainës që ndodhi në region, pastaj rritja e naftit, gazit dhe shërbimeve të tjera nëpër botë, të cilat janë reflektuar me automatizëm edhe të rritja e të gjitha produkteve të prodhimit në sektorin e ndërtimtarisë, ndërsa mungesa e punëtorëve ka krijuar kostot të dytë ose të dyfish për shkak të vonesave të ekzekutimit në punime, sepse çdo projekt i cili ka pas një e para mas, një para logari për të ekzekutuar ose për të kryer brenda një afatit një vjeqar ose dy vjeqar, a i veç me automatizëm është vënu dhe ka marrë ko shtes dhe ka marrë dhe kosto shtes të cilë a ka rritë njërë të drejt për drejt. Ndikimi këtyre dy faktorve në këtë industri, sa e ka sjellë përqindje në ramjes zhvillimit industrisë për këtë periudhë? Po, tu i marë parasysh edhe për bazë të gjitha kërkesat për e leje ndërtimore në Kosovë, dy vitet e fundit, po thuj që ka mbi 60% ma pak kërkesa për investime në sektorin e ndërtimtarisë, kryesisht në fushat e banimit e qendra tregtareve dhe shtëpijave, edhe me rallë kështu, parasysh sepse është projektet në vazhdimësi janë ende pa u përfundu, nuk mund të llogarisim që të him projektet të reja me këtë numër të punëtorve, nuk mund të llogarisim të him në projektet të reja me këtë kostot e lartë të investimit, të pas parasysh se kemi edhe ngritje të normave të interesit të bankave dhe ato janë shumë rëndësi edhe në Kosovë dhe në gjithë Evropën, e kështu që për momentin ka një ramje dhe një kërkesë të madhe të investimeve në sektorin e ndërtimtarisë në përgjithësi. Aktualisht me sa numër punëtorve po arrini të punoni si biznese të tilla? Ne të e marë parasysh se po thuj se për 10 vite kemë menaxhu me 300 punëtorë, tash jemë po thuj se me 10 ose 15% të kapaciteteve në 3 vitet e fundit. Në 3 vitet e fundit? Në 3 vitet e fundit jena me 10 ose 15% të kapaciteteve që kem pas para vitit 2020. Si pritet punohet të ditve muajve të arshëm në këtë sektor? Cilat janë parashikime, çfarë do të bëni? Do ulim pak intensitetin e ndërtimit. Pastaj do shohim edhe format e reja të teknologjisë dhe metodave për kryerjen e punëve ndërtimore, zaventësimin e plot pajisjeve të reja që janë teknologjike tregut në ndërtim që mund t'i zaventësojmë me fuqinë njerëzore. Pastaj jemi në pritje dhe negociata me punëtorë të mundshëm prej vendeve tjera, edhe pse është pak e vështirë për shkak sepse ka arsyet janë të mëdha, më së pari janë arsyet politike që ne llogaritim si vend i tretë. Ne him në kategorizimin e vendeve të njëjta si që janë Afrika, Afganistani, Siria, shumë vende tjera. Pastaj nuk përshojnë me interes ardhjen e punës në Kosovë. Të punësim të qëndrushum që ne mund të logaritim, është vetëm tregu turk, edhe është i kualifikuar, dërsa tregje tjera që ne kemë mundu të zavendësojmë, sigurisht, pjesa e Indisë, Pakistanit dhe tjere, nuk janë zgjidhje për neve. Nuk janë zgjidhje? Ja, nuk janë zgjidhje dhe nuk mendoj që kemi gjetë punëtor të kualifikuar në për këto vendet, të pas parasysh se janë vendet të pashvillume, dhe ne pamvarsisht se në diskursin politik logaritëm si vendi tretë, jemi vendi avancum, kemi një teknologji dhe një metodë punës jashtë zakonisht lartë, sepse jemi një vend që kemi bashkjetu 50 vjetë, 70 vjetë në ish Jugoslavi që jemë logaritë si kur fuqia tretë evropiane në gjdo sferë.
Kështu që ne pavarësisht ative politikave të brishta që janë ditore dhe atë, ne qëndrojmë shumë mirë në sektorin e ndërtimtarisë dhe në profesionalizmin e lartë dhe cilësinë e lartë që e kemi në sektorin e ndërtimtarisë. Në qoftë se eventualisht do të arrini të bëni këtë bashkëpunim për të sjellë punëtor nga Turqia në fushën e ndërtimit, sa do t'ju ndihmoj kjo ose cila do të jetë kostoja juaj si ndërmarrës? A do të rrit koston e një punëtori? Ardhja e punëtorëve nga Turqia. Ardhja e punëtorëve në sektorin e ndërtimtarisë nga Turqia, unë mendoj që do të jetë një ndihmës jashtëzakonisht e madhe. Për shkak se sektori turk është i zhvilluar në këtë lami shumë, edhe në përbot, edhe janë i shtrirë. Kjo do të arrit koston, por nuk do të arrit për shkak se faktori kryesor që ne quajmë time is money, është faktori i kohë. Dhe në qoftë se ne rrisim fuqinë punëtore, ne shkurtojmë kohën, afatin. Edhe kjo nuk na arrit koston, kjo përkundrazi do të na ndihmoj. Edhe do të jetë mirë se ardhur, po për shkak që është me hapa të vegjil edhe poet për shkak edhe procedurave byrokratike për marrjen dhe sigurimin e kontratës dhe sigurimin e letrave të punës për një punëtor jashtë Kosovës. Është vështirë? Po ka aspektin ligjor të rregullohet kjo? Po thuaj që është rregulluar me përkohshëm, deri në 6 muaj. Deri në 6 muaj për të sjellë një punëtor nga vendet e tjera. Sidomos prej Bangladeshit e prej këtyre vendeve të tjera, Nepalit e këtyre. Deri në 6 muaj vetëm vizën e marr. Vetëm vizën. Pastaj periudha e qëndrimit, sa ka të drejtë të qëndrojë, për sa kohë? Pastaj sot sigurohet kontrata, vazhdimisht me kontratën mund të rri. Më vështirë, më vështirë është ta sigurosh një kontratë pune në Kosovë, sesa në vendet evropiane. E tha dhe zoti Rafuna, tash vetëm se prej 1 janarit fillojnë, sidomos Gjermania, fillon në mënyrë të drejtë për drejtë, që ta merë punëtorin, mjafton që ti vesh të asigurosh një vend pune, edhe punë dhënë që të thotë, po, unë kam këtë. Aty në mënyrë automatike, a i mërëndan mos të qujë kështu për 24 orë pajicet me lejet punës. Me lejet e punës, po. Arjon, keni kërkesa për punëtorin nga kompanit ndërkomtare, eventualisht, ose ka shpalje të tila për punëtor të kualifikuar? Këtu jonë dy qështje shumë interesante. Para është numri konkurseve prej kompanive të huja, të cilët dojnë me rekrutu staf në Kosovë, vëtë në vitin 2023. Kompanive jashtë Kosovës që ka kompani nga Rumunia, nga Gjermania, nga Zvicra, Franca, Italia. Një pjesë e këtyne kompanive lypin punëtor prej Kosovës, të cilët shkojnë me jetu jashtë, edhe ja u sponsorizon komplet pjesën e vizës, e qëfar dhe dokumentacioni që duhet, edhe është një pjesë shumë e madhe e tyne që lypin punëtor me gjithë në Kosovë me punu remote, me punu 100% prej home office, pizyrës. Në të ta po kërkujnë minimar, jo më nësjela. Pikrën, që tash në anën tjetër, që ka kena vrejtë është që në shumicën e konkurseve për disa pozitat caktume, në që se jonë 50 aplikant, të pakten 2-3 persona ekipi Turqisë dhe një 5-6 ekipi Bangladeshit. Që dë thëtë, diçka që nuk më ka marrë mu personalisht mendja para 5-6 vjetëve, që ka mendohë. Ka njësë mu përzit, është aplikant, ki aplikant për Kosovës, ki aplikant për Turqis, ki aplikant për Bangladeshit. 2-3 rastet ndryshme në kanë dohë, që në kanë shkru vetë, në kanë thonë njërës prej Bangladeshit, që kësha pas qef me ardhë me jetu në Kosovë, 3-4 vjetë, ndështë edhe mu pajis me dokumentat Kosovës, qësh është procedura, qësh është aspekti legislativ, edhe normal me mujtë me shku pas një kohë në Evropë. Që që pyetja është shumë të hujtë që vinë. Kosovë, a e shohin Kosovën si trampolin? Trampolin. Është trampolina ma e mirë, e mundshme, sepse je me një pikë qëndrore në Evropë, ku mund është shumë letë prej Balkanit me shku në vendet... Po kjo prapo ju sjell një vështërsi tjetër bizneseve, po zëtëm... Edhe, do më thanë, rasti i Zotit Riza, kur e sfikon, prapë na merën punëtorët, edhe kjo është... Kjo është shumë rëndësishme, me thamë, për të gjithë ne që jemi studio e shikus. Asë një punëtor nga të gjitha vendet e mundshme të botës që përmendet Kosova me ardhë të punoj dhe të jetoj dhe të krejoj familje, nuk e marrin si të mirqen. E kundërta e asaj që ne e marrin për Gjermaninë, Zvicrën ose dhe vendet tjera. Kjo është sepse ata nuk në shofin neve si vendë, të mirqen ose si vend stabil me ardhë me kryu një vend pune, të ardhë me kryu një familje, me marrë një dokumentacion, por kemë rasin e Shqipëris, por kemë rasin që e tha dhe Zoti Rafunat, një miku tonë ngusht, të cilin ndodhin të ikin pa paralemë me nxes
punëtorët, po kemë rasin mas skandalos që është në Shqipëri, kur ka nik 200 punëtorë të sektorit të makinerisë dhe qepjeve, në mënyrë organizative natën dhe janë përdorë si trampolin dhe kanë dalë në Greqi. Mësën, kështu që kjo është shumë rëndësishme, sepse nuk janë të e pa si vend të qëndrushëm Kosovën për marë punëtorë të hujtë që të punojnë në Kosovë. Po, Antem? Vëtëm për me përmbyllë dhe po, mendoj që dhe kompanijit të na do të me qenë shumë të vedishme para se me integru staf prej jashtë, në stafin e tyne existent, me qenë të vedishme edhe me i marë hapat e duen, që mi parandalu raset e tila sepse me të lëviz 100-200 punëtor për një kompani, ajo mundet me qenë edhe arsye që ti si kompani me falimentu. Çfarë mund bëj kompania në këtë rast, cilë do të ishin hapat? Rasti Bangladeshit, Indisë dhe Sirisë nuk i ndalë dhe. Nuk i ndalë dhe. Shumit absolute që kanë ardhë për këtyne vendeve, për jashtë të Turqinë, që kanë orë për ty në vend, nuk kanë ajtë. Vetëm dhe i sa e kanë gjithë një mundësi për dalë jashtë. Asë javë nuk e kanë shpenzu në Kosovë. Në Kosovë. Kam përdorë si rrugë lëvises. Para se ta gjykosh shambull fuqin punëtore të jashtë, duhet ta gjykosh pak edhe fuqin punëtore të këne. Pse? So kemi punu në edukimin e fuqis punëtore në respektimin e përgjësive në faktorin punë. Shambull, ne kemi pas korporata me 300 punëtorë, të cilën këm pas fatin me punu. Dhe sa kanë investu ata në resurset humane? Sa kanë pagu kompanit në trajnimin e stafit ti? Sa kanë tregu leadershipin me fuqi punëtore? E të cilat nabin në këtë gjendje? Po të investën të kompania në resurset humane, në trajnimin e tyre, në blerjen e patentave të fuqisë punëtore, shambull e kemi Macedonin që ka punu me brendën ndërkombëtare, ku jam edhe në fushën profesionale, jam pak ma i zhvillun në pjesën e brendeve, shambull e rëndën fuqin punëtore me trajnimet që ja bën, si në bazë financiare. Nëse ai ndrën punën, ai do t'i pagun të gjitha shpenzimet për trajnimet e kryera në atë kompani. Dhe automatikisht tash vendet e jashtme janë duke e lidhë me një farë mënyre fuqin punëtore me kontraktimet e tyre që e bojnë, ose me pjesën e kontratave të cilet ata lidhën. A do të mund funksionon të një gjë e tillë në vendin tonë? Nuk është që s'është diskutuar edhe kjo, po a do të mund të funksionon të? Dëgjëm, ne e shumica, pse kjo nuk ka funksionu në Kosovë? Ne në Kosovë gati çdo 3-4 tate korporatave kemi biznese familjare. Tash me besueshmëria e pronarit apo CEO-s të kompanisë apo drejtorit ekzekutiv, drejtorit general me quajt, më miri ka besu një agje, një familjari, sesa një doktori të shkencave të ekonomisë që e ka udhëheqë kompaninë me 300 punëtorë. Do të thonë, ai e ka pas më mirë. Humbja e dëshirës për të punu është shkaktu nga këto elemente. Vlerësimi i kompanisë, tek fuqia punëtore nuk ka ekzistu kur. Dëmdojnë gjithëmonë, lavdi kryesori kompanisë është mrinë e mri firmës. Firma e bën shitje, firma e bën menagjimin. Jo, firma është fuqia punëtore. Kushdo që e proklamon ndryshe, bëj zgjidhje me fuqi punëtore jashtë, është e kutë. Po ti marim këstët, që ne i investojmë për fuqi punëtore, jashtë, dhe t'i kthejmë në paga ose në benefite të fuqis punëtore brenda, muj më thonë të gjithë dhe t'jemë t'knashur. A ekziston elementi pagë? Është, pa ekzistojnë edhe elemente tjera. Thuaja se janë urgjente. Një, është në mbikëqyrja kontraktuale. Dë është, se e ceki stimulimi tyre, trajnimi tyre dhe respektimi pushimeve dhe akteve ligjore. Pse sektori privat pe manifeston më shumë këtë fuqi? Sepse institucione shtetërore po e fshehin këtë me elementin ligjë që po ja mundësën që brenda një viti me urujt veni punës. Dhe ata nuk po bojnë hapjet konkursit jashtëm, po po bojnë zavendësime të konkurseve të mbrëmshme. E që kjo na qënë të pjesa e nepotizmit. Që të pastaj institucionet përsëri kanë vazhdu me punësime në nepotizm dhe pjesën ajo së tu jako edhe elemente korruptive, tashmo i kemi edhe korporatat institucionale, që janë të mbushuna me pjesë partijak, dhe ku është shpresa e punëtorit nga ndryshime politike, tashmo është derë.
Nëse flasim 2022, tek qytetarët ka qenë një shpresë që prej Zezës do të bëhet e bardhë, po e bardha tashmë ka marrë një ngjyrë tjetër. Arjan? Nuk pe kontestoj këtë pjesën e punësimit në për institucione publike, sepse nuk jem ekspert i saj. Prap, çka duhet me cek është që shumë kompani tradicionale në Kosovë, të cilet kanë punësu djem të hoxhave, tezeve në përpozita kyqe, mundem i pas që sot publikojnë konkurse dhe bëjnë rekrutim të jashtëm, sepse sa ma shumë që rritet konkurenca, rritet nevoja që ti me qenë një hap me tregun, vim brendet e huja në Kosovë, të cilat krijojnë edhe na edukojnë edhe kompanive lokale se çka është një sistem, çka një teknologji që automatikisht ti si biznes nëse nuk investon, nuk i me qenë konkurus. Edhe duhet me pas parasysh që në fund, faktori njeri është faktori kryesor për secilin biznes. Aset i rëndësishëm i zhvillimit të secilit. Shumë aspekte mundën mu digitalizu. Biznes vendin tonë, po. Po pa aspekte njeri nuk mundësh me pas biznes mirëfill. Investimi kapital, ma i mirë një veni është investimin burime njërzore. Edhe këtë ma kanë thonë ndërkomtar në 2012 në takimet fondit monetar. Në qoftë se dani me bëj investimin ma të mirë kapital, nuk është rruga, nuk është ndërtesa, qoftë shtëpi shëndetjo. Kanë kriju korporata milionëshe, po burimet njërzore i kanë pasë dhe. A e përfundove? Jo, vëtë me hapë një tem tjetër, dhe për lo me vazhdu, dështë apara 3-4 vjetëve njona ndërtemat aktuale në trek të na ka qenë mismatch, që ka po prodhën fakultetet, shkollat e mesme, shkollat profesionale dhe që ka po kërkën tregu. Tash kena ardhme një tem, që nuk po foli mo që ka po prodhën, po që shmi gjithë qëta që i kena. Po, jo profesional dhe profesional. A është pak që edhe ne një farë mënyre ja kemi degradu imazhin punëtorit duke qujt jo profesional, jo i përgaditon, mungesa e plan programeve adekuate për tregun e punës, me gjitha të që kanë fillu të ndrohen politikat në raport me punëtorin, si duket kjo pak nëci është ngulitur në mesin e tyre dhe nuk po e pranojnë panvarsish kushteve të mira që po ofrohen aktualisht. Edhe u tha edhe këto që në studiot që nuk është vetëm paga. Si pas një studimi, tanit fund që është bëha vitin e kalumë, jo këtë vetë, po vitin e kalumë që është bëha. Arsyja e parë me tritë, pse kështë lëshu vendë, pse kështë shku jashtë, e para vje mos reformimi sistemi të arsimon. Do më thonë arsimi nuk është në koherencë me kërkesat e tregët. Qka ndolla, i shkon e kry një drejtim caktum, e kryin edhe masterin, edhe detyrohet me punu kredi qka jashtë asaj. Edhe e masnimu i dytë dëshprohet. Edhe, qështojmë ne, fjala urë populore, ma e bën kabull me shku me punu fizikisht një Gjermanisë, edhe mësa me punu këtu. Sa i dëshprohet, linë dëshprimi. E dytë është sistemi i shëndetsisë. I treti është rule of law, kjo që falim për kontratat, mos implementimi, mos njoja e të drejtave, ta shtip. Unë e thashtë dhe në fidim të emisionit që ta shke ka arman shumë si rezultat i presionit mungesës të fuqis punëtore që në rritë kushtet, mirë për në të kalumën ka qene e kunder ta, ke punu dëmëtorje, pagu për të torë shemën. Pas për atonë. Se ka posë dhe kësi ankesa. Po, edhe pse, në qofë se shofëm korbën, historiatin, sektori privat ka shku duke lëviz në dërvite, edhe ka lëviz ko gjë mirë, dikon ma shumë, dikon ma pak, varsish për mundësive që i kanë posën, edhe biznese, se dhjetë që një biznes filestar nuk e ka mundësin. Mirë, po, e katërta vjetë qështja e pagës. Po, mënë, se arsye pse tritë e lëshojnë. Qa duhet këtu? Duhet institucionet e vendit me urgjensë me vëpru. Duhet me urgjensë me bërë reformimin e sistemit arsimor, ta shka fillu këmësimi dual, po është një sistem gjerman, edhe ne si odë ekonomike kemi bëtë gjitha pregaditjet e duar që me fillu, bjavën e kalu me odën në ekonomike Shtutgartit, ishte kjo arsye që në shkru marveshën me morandumit që me fillu tritë, sidomos shkollat mesme me ndërhy, që mi pregaditë si pas kërkesave tregut ma jo me kriju akademik të shkencës kur nuk jenë pun sektorin ndërtimtarisë për shembo. Po, hipotetikisht, thashmë, nuk e shkupton dikush, po e thashmë njërë hipotetikisht. E dyta është, kemi në kuadrë të odave të Balkanin përëndimor, kemi themelu për hirtë parë këtu në Kosovë, tani të qendrë në rajonale për trajnime dhe certifikime, pikrisht për t'ju dalin dim biznesë. Në vashqish për kërkesat biznesi, do t'i trajnojmë 33-at. Kjo është për krejt rajonin, për krejt Balkanin, dhe në mënyrë që ata 33-at që e krynë atë trajnim të kenë mundësi me punu jo vetëm në Shkopë, Prishtinë apo në Tiranë, po në krejt rajonin. Tani kemi interesim edhe prej institucioneve ndërkombëtare që ata me rritë
me bot gatshëm edhe për tregun evropian, domethënë që të shkëmbehen kuadrat, edhe eksperjenca e atrive, edhe treja, pse është një çështje që po importon një njohuri që prapë ka vlerën e vet. Dhe këto janë hapat e hapi dytë që ka marrë Oda ekonomike dhe hapi i tretë kemi kriju shoqatën e grave brenda Odës ekonomike dhe kemi fillu mi përgatit, mi trajnu të rejat tona, sidomos jashtë Prishtinës, mënyrë që ato ta zoni hapësirë, sa vjen një i Bangladeshit punon, punësohet një ere, edhe që do të ndikon të drejtë për dekën pavarësimin e gruës, për dhe në avancimin e pozitës e femrës tonë. Me qenë se përmende, Zoti Rafuna, këtë në 1% madhe të grave kemi pas jo aktive në tregun e punet. A do tjetë kjo edhe një levizje për këto gratë cilat kanë qenë jo aktive në tregun e punet? Do tjetë një mosh që do tjetë e kërkuar pikrisht për të dhënë kontributin e tyre në pozitë? Ideja është tani mos mu kufizu me moshën. Do më thonë si shumë shtete që është neve këtu është duke në apri Slovenia, do më thonë gjatë tërë jetës të mësurit. Gjatë tërë jetës si kemi nështru trajnimeve, që mësë mund konsideru e moshuar dhe me najten, mësë me pas mundësi me punu. Dhe do t'i nështrosh trajnime që do t'adaptosh, do më thonë, vendit punës, vërsisht prej aftësimit, përparimit që bën, pa më vërsisht sa e ke moshën. Do më thonë që të punosh, sa ma shumë ashtë sa ki shëndet, dhe sa ki mundësi dhe sa ki dëshirë me punu e. Këtu jem duke punu. Po edhe statistikat të dy vitet e funa të regojnë për një numër shumë matë matë të femrave të punësume. Prapë edhe kjo nuk arpësin, hapë pozita të reja ekskluzive vetëm për femrat. Po me largimin e... Mirë po me largimin e gjinisë mashkullore që jënë rujë si pozita që veç gjinia mashkullore mërën mi kry këto punë, po shifët që ka edhe gjinisë femrore, femrat që mundën mi kry këto funë edhe po punësone që është mirë faktikisht edhe na jemi... Kjo është një prej arsyve që një prej hapat që Oda ekonomike e ka ndërmarrë që ti trajnojmë, ti ofrojmë trajnime sa më shumë gjinisë femrore në mënyrë që të punësohen sa më shumë edhe biznesi ta, si them, të mos ketë nevojë për me importu fuqi punëtore, se prap, edhe nëse importon, domethënë nuk na tham që nuk mund të mu bazu. E tregon gjendja faktike në teren, e tregon që ti s'mundesh mu bazu që po importon fuqi punëtore dhe e zgjidhë problemet, çështën e problemit. Një çështje tjetër, sepse gjithmonë po thuhet për shkak të sektorit privat, kushteve që ju ka ofru, ka ardhur deri te largimi i trive nga vendi, por që ju e dini më mirë, vini nga sektori privat, e dini që sektori privat qysh nga pas lufta ka kërku funksionimin e shkollave profesionale, përgatitjen adekuate të trive për tregun e punës, sepse ka pas paqartësinë këtë aspekt. Madje ju, Zoti Rafuna, keni kompani antare të cilat kanë themeluar dhe akademin kuadër të biznesit e tyre për të përgatitur tregun, por si duket institucionet qendrore nuk kanë marrë fort për bazë këtë, deri me tani që filloi edhe ky mësim i dual. Urojmë këtë sukses. Edhe nuk jam pajtu, edhe për ku punu në pozita ndryshme në institucionet publike që sektori privat i ka bërë presion punëtorit. Se një marrëdhënie pune krijohet me vullnetin e dy palëve. Kur kush nuk mundet me detyru në asnjë formë ty që të punosh këto. Ti ofron kushtet, i pranon kushtet edhe punon. Këto duhet ta kemi të qartë. Sektori privat është punon si më i madh në Kosovë për moment. Një 320.000 të punësuar si pas Agencioni Statistikat të Kosovës. 320.000 të punësuar në sektorin privat, dërsa në sektorin publik janë 82.000, për afërsisht, se lëviz numri brenda muaj, si diku është lëshën, diku është punësot, mirë po këtë si, dhe nëse 400.000 si pas Agencioni Statistikat të Kosovës punësuar. Punon si më i madhë është sektori privat. Qka është dashtë për institucionë, që është dashtë ndoshta një mbikëqyrje si organ regulativ në përmjet një inspektoriatit punës, se sa po respektohen kriteret, kontratat, këto është dashtën që shtetit të mirët. Mirë po prapë e thëmë, nuk largimi të rive nuk po vjen për shkak sektorit privat, asë njëherë. Se sektorit privat, thashmë, mbi bazën e kërkesës dhe i ka trajtu. Dhe ju ka ofru kushtet, po mos i kishin përqy kushtet, taj nuk i kish pranu dhe nuk ish punu të sektorit privat. Mirë po, këtu është koha që institucionet publike si regulator që janë me ndërmarë veprime. Sa ka, qëfarë cilat janë kërkesat e tregut edhe mu përqëndru në ato profile, si pas kërkesat e tregut. Dhe qështja shëndetsis, sigurimin shëndetsor, ofrimin shëndetsie kualitative, se kemë rase kër a i thotë, më nuk përshkoj për pak, po përshkoj për një tarme matë mirë të fëmijëve të mi, për shkollim, për shëndetësi, për to. Ku ata janë të dëmtuar që ti përmirësojnë me një kontroler institucional. Ti sot një kontrat, për shembull, një kontest pune, që ne përmenëm kontratën, po qofse si përmendësi, si pundhënësi, qofse sot e pa ditë që ka lënë vendin e punës pa paralajmërim. A di sot do të merr kohë zgjidhja e derisa të vjen shqyrtimi i seancës se jo zgjidhja e kontestit. 3 vite. 3 vite do të më prit. Sektori publik kryesisht shteti në Kosovë tu i pas parasysh politikat që janë zhvilluar në aspektin e statusit të asaj.
nuk ka bo asiher sa duhet dhe pra vazhdon që mos bëj me një strategji të mundshëm që të dilet nga se cila do situatë në çdo kohë. Nuk ka qenë për kras asiher i sektorit privat, edhe pse ka qenë promotori, kryesori i zhvillimit janë bizneset familjare që i përmendëm edhe pse pak u tha në një prizëm tjetër. Sektori privat është promotori kryesori i majtjes shtetit Kosovës, se ne dim se disa shtylla të rëndësishme nuk kanë funksionuar te kohën 2006, i ka pasur Niku, Euleksi, sot vazhdojnë edhe tjerat, edhe nuk kanë bo asgjë për zhvillimin e një politike të qëndrueshme. Për herë ka qenë sektori privat në bashkëpunim të ngushtë me ODA-t, sidomos me ODA-n ekonomike të Kosovës, edhe aleancën kosovare të biznesit dhe tjera shoqata, që ka bo presion të rysni vazhdimisht spaku për të miratu, apliku, ose për të menagju me një ligj ose projekt ligj ose diçka. Vazhdon me qenë politike brisht edhe në sot, se ne rrezikohem prej X-s punëtorëve, kështu që sa i përket kësaj pike, unë mendoj se institucionet shtetërore nuk kanë bërë asgjë. Cila mendoni sipas jush përmendet një strategji shtetërore që do të mund ta ndalte pak a shumë këtë largim trive? Po, politika, një master plan general, ta quaj kombëtar, do ishte i domosdoshëm edhe do ishte i shumë pritur për gjithë. Ne duke marë parasysh se Kosova, GDP-n dhe gjithë ato që i kemë, ne kemë plot të resurse të reja që nuk i kemë fillu të shfrytëzojmë, se ne flasëm vetëm për sektorin e ndërtimtarisë. Po mendoj se sektorin e ndërtimtarisë do i jep të kontribut më të madhë si ku ne të fillojmë në hapjen e minjerave dhe resurseve që kemë natyrore në Kosovë. Të gjithë kjo fuqi që ne e posedojmë në sektorin e ndërtimtarisë, të orientojmë diku kur do të ketë produkti më i madh i zhvillimit të Kosovës, ku do të na rrinte rrit në bijetesën, do të arritë GDP-n, do të rrit të gjitha, sepse sektori ndërtimtarisë nuk është që regjeneron shumë të hyra. Sepse shumica të hyrave pothuajse bllokohen. Dhe strategjia një master plan do të ishte shumë i mirë se ardhë i shpejt për të dalë prej kësaj situate. Pastaj po lidhim gjithmonë edhe te kushtet edhe të paga, unë mendoj se kushtet edhe pagat në urgjensë duhet të veç kanë fillu mu formalizu me Evropën, unë mendoj që ne nuk do kemë rrogë në të ardhmen, pasu që 2000 euro është minimumi që do tjetë në gjitha sektore. Sa do të rrite në këtë rast më që përfasoni sektorin e ndurtimit, zhvillimi që keni, fitimet që keni, sa do të mund të bëni ju një pagë të punëtorit në këtë sektor, po supozojmë 2024? Unë po flasë me shifra reale, po një punëtor fizik të përfit të gjitha, transportin, ushqimin, pagën, edhe sigurimin, kontratën punë dhe kushtet e punës, sot veç e te i kalon 800 euro, sot, një punëtor fizik, ndërsa një punëtor i kualifikuar i ndërtimit, s'po flasë për arkitekt ose inxhinier, është mesatarisht nga 1500 dhe 1800, paga, sot, e cila nga ka përcjall gjatë gjithë muajt, gjithë vitit 2023, po edhe 2022, sepse sot, as arkitektat, as inxhinierat, as punëtorët e kualifikuar nuk rrinë punojnë në një pagë me minimum 1500 euro për sa. Po, Arjan, cilat janë parashikimet me qenë se jem ka fundi si pas jush për mes punësimit në vendin tonë për 2024? Duke reflektuar në këtë që i diskutuam edhe në këtë master planin që u përmend, gjithmonë si një i ri në Kosovë, po ta e pat ndjenjen që jemi shumë vend reaktiv. Do më thonë, presim diçka me ndodhë, e mandej filloj me reagu. Që ishdashte kundër ta ndërta? Ishdashte kundër ta me qenë, sepse rinia ka nevoj për siguri. Në qofë se na dështojmë mi ofru sigurin, qofë si në aspektin shtetror, qofë si biznese, nuk mund është me thonë, dikujna valarre se ka mu bo mirë. Që gjithë këti diskutimit dhe ty reflektun këto është shumë për presim me ndodhë diçka, të këshyrim që ka përbën këtë tjetëre, më ndajnë më varsër që ka përbën këtë tjetëre, të bëjë edhune. Për fund, mendimi jam është që kompanit të cilat kanë me funksionun këtë bazë,
që të këshyri që ka pëndohë dhe manej të reagoj, jënë kompani që potencialin matë madhë, probabilitetin matë madhë me dështu e kanë. Sepse duhet me i parapri problemeve. E ndështa pak jena shumë vonë për me fillu me i parapri problemeve, po prap vonë nuk o kur. Po në aspektin shtetëror, shumë nuk po e kom atë ndjenjën e sigurisë që është një plan dhe jena të e ditë. Qëka e nga t'ju dosh me bo, që me mujt, një triut, ose një tres, me thonë, rrinë Kosovë, se të siguroj që ka mu bo mirë. Po, Adem, në qoftë se e analizojmë të gjithë situatën aktuale dhe të këti viti 2023 që jemi tashme dhe për pak javë, po e për mbyllim, a do të pengoj kjo për shpejtimin e zhvillimit ekonomik të Kosovës, kravendeve, të rajonit dhe me gjerë? Realisht veç ka fillu të ndihet kjo. Agencit janë duke, ministrit janë duke i fshe të dhonat deri në publikimin e tyre, po korporatat janë duke mbyllur. Është një përqindje alarmante e mbylljeve të firmave, sidomos ato që kanë qenë 0-5 punëtor, ato që kanë qenë shërbyse edhe në sektorin ndërtimit, që kanë qenë në fazën e fasadave, pjesës elektrike, pjesës e mirëmbajtjes, pjesës higjenike, që tash mundemi me thonë mundesh me i lypë, me i numru me gishta, e për para kemi pas kërkes shumë të madhe. Po, qka për ta bëni mbyllje soma solide, qka mundet me indimu është institucionet shëtërore ta kryoj një strategji në respektimin e të drejtave të fuqis punëtore, sidomos në stimulimin e zhvillimit ekonomik, edhe ta rritin koeficientin e pagës, kurse biznesmenet apo këtyre të sektorit privat ta ndajnë fitimin me fuqin punëtore, sepse dhe të vjen një kohë shkurë që nuk kanë më qka të ndojnë. Uroj gjindët rruga më e mire mundshme që të mos lejojmë ose them të apengojmë këte ikje të asetit më të rëndësishëm të këti vendi fuqis punëtore. Për sonte ju falendroj shumë që ishit misafir. Falemderit edhe ju të ndëruar shikues, uroj të akome bashkë premë të nashme nga ora 21:30. Miru pafshim.